Kryetaria e Bashkisë së Vlorës Brunilda Mersini e cilëson 28 nëntorin si ditën e krenarisë kombëtare. Duke vizituar panairin e produkteve lokale të zonës, kryebashkiakja Mersini tha se kjo është dita më e shënuar për Vlorën. Kryetaria e Bashkisë theksoi se në çdo cep i qytetit sot flet me ngjyrat kuqezi, ndërsa flitet për dashurinë dhe prosperitetin. Kryetaria e Bashkisë së Vlorës Brunilda Mersini përcjell edhe një urim të ngrohtë për qytetarët e Vlorës dhe jo vetëm. 28 nëntori, dita e krenarisë shqiptare, por dita më e veçantë për qytetin e Vlorës, qyteti që pati fatin histori ta krijoi pavarësinë. Në çdo cep të Vlorës sot flitet për pavarësi. Në çdo cep të Vlorës sot flitet për dashuri kombëtare, për bashkim dhe për prosperitet. Së bashku me juve, qytetarët të Vlorës, urojmë gjithë Shqipërinë mbar shqiptar, gëzuar festën e flamurit, gëzuar festën e pavarësisë. Panairi i produkteve lokale të Vlorës, i cili është hapur posaçërisht për festën e pavarësisë në kuadër të 113 vjetorit të saj, është shijuar edhe nga shumë qytetarë, jo vetëm vlonjat, por të ardhur edhe nga rrethet e kosovar, ndërsa sjell produktet dhe prodhimet e bizneseve vlonjate, duke përfaqësuar kështu një prej vlerave më të mira që Vlora ka edhe në këtë drejtim. Marka të njohura dhe me traditë ishin pjesë e këtij panairi. Një prej tyre, edhe kantina e verës Aulona Zanaj, një prej më të njohurave në Vlorë, dhe jo vetëm, ajo ofron verrat më cilësore. Një verë e veçantë dhe e cilësisë së lartë prodhohet nga kantina Aulona, duke qenë kështu edhe krenaria e qytetit të Vlorës në këtë 113 vjetor të pavarësisë. Me një eksperiencë 28 vjeçare, kantina Aulona sjell më të mirën për të gjithë, jo vetëm për vlonjatët dhe shqiptarët, por edhe më gjerë, thot presidenti i saj, Shahim Zanaj. Jam këtu në mes të qendrës së Vlorës, në rast e festës së 28 nëntorit, në të cilat provoj nga verat e mira më cilësore. Po pëlqet apo jo vera juaj? Po, kjo verë është e veçantë, është verë e cilësisë së lartë, në të cilat është krenaria ime dhe qytetit tonë. Prej vitesh, aktivitet... Unë kam gati 28 vjetë që punoj në këtë kantinë, plus edhe lokali radhim të verë Aulona, në të cilin janë një ndërthurje, në të cilin kam bërë dhe promovim të kantina Aulona për angjasi turistike për degustim. Një surprizë kishte sjell në këtë panair të produkteve lokale edhe pasticeri Likaj në Lungomare. Një tort me shtëpinë e pavarësisë, ku nuk mungonte as Marigo Pozio, ashtu si kundër edhe të gjithë firmëtarët e pavarësisë. Një simbol ky për Vlorën, por edhe një dhuratë për qytetin në këtë përvjetor të pavarësisë. Arben Likaj, pronari pasticërisë Likaj në Lungomare, flet për këtë iniciativë. Atëherë, sot ne kemi sponsoruar me një tematik me rastin e festave, ku kemi tortën me shpinën e pavarësisë, Marigoja dhe këta janë gjithë firmëtarët e pavarësisë. Dhe ky është buzi që ne na simbolizon. Një urim të gjithë gëzuar festën. Të gjithë qytetarët, por edhe të ardhurit nga trevat shqiptare, kanë shijuar panairin e produkteve lokale, një panair i cili përfaqëson Vlorën denjësisht.